Në orët e para të mëngjesit të kësaj të shtune, Ministria e Punve të Brendshme ka njoftuar se një dëshmitar ka denoncuar se së pari ka dëgjuar zërin e thyrjes e gjami dhe ka par zjarë në derën e hyrjes së qendrës kulturore bulgare në manastir. Zjarë është lokalizuar nga anë e ekipeve të zjarë fikseve në manastir, ndërsa ekipi ekspertizë dhe prokurori publiku i starë kanë kryer ekspertizë, meren masa dhe aktivitetet adekuate për zbarit e rastit. Ministri Punve të jashtë Bujar Osmani e cilësoj incidentin si zjarë të qëllimshëm vakfiot vandalski napad e ushte edhe në dokës. Ima... Akti këtil vandal është edhe një fakt se ka shumë aktor që janë në kundur arritje se përparimin në mardhenjet në mes Maqonisë e Veriut dhe Bulgarisë, dhe të ardhë më stonë të përbashkët. Zbardhjen e të rasit e kërkoj edhe Kryeministri Dimitar Kovacevski. Provokimet të tila në zitës e kam përqëllim prishen e mardhënjeve me popullit Macedonas dhe Bulgar, anda ju bëj i thirje të gjithve që të qëndrojmë të qedë dhe dinjitos dhe me autoro do të merën institucionet. Ka shkruar Kovacevski në rjetin social Facebook, nërsa hetim për në gjarje në edhe presidenti Stevo Pendarovski. Në mënyrën më të ashpër e dënojnë dezin e objektit të qendrës kulturore të bashkësis Bulgare në monastirë. Aktet e këtila janë provokim dhe nuk janë në dobit të avansimit të mardhënjeve me Bulgarinë bëjë thiri për jetimit të shpeta dhe të detajuara, për gjetjen dhe sankcionimin e kryesve. Në e dënoj edhe Bulgaria fqinje duke e përshkruar si akt provokimi, Zjarri është provokimi më i ri dhe pjesë e fushatës së ndyrë anti-bullgare, e cila filloi më një pas hapjes së klubit. Që nga hapja para një muaji, ku mori pjesë delegacioni i madh bullgar, kemi deklaruar se funksioni i vetëm i klubit është ruajtja e kulturës dhe identitetit të bullgarëve në Maqedoninë e Veriut. Vetëm reagimi i shpejtë institucioneve për gjetjen e kryerësve do të dëshmojë se fqinji perëndimor i respekton të drejtat e bullgarëve. Në vendin e njarjes ishte edhe ministri e jasht me Bulgaris Teodora Gjenshovska, e cila kishtë ardhur për takim zyrtar dy dytor në Shkup, thase pret nga organe që të zbulojnë kryerësit e veprës. Këtu me uveri në gjaunika në policjet të vafbitullë. Stë... Shefi stacionit policor më siguroj se si janë martë të gjitha masat, së bashku me prokurorin publik dhe krim teknikën. Për kote shkurëtër do të japin rezultatet, me qka shpresoj që procesit të ketë një epilog gjithësor për kryrës një e veprës. Muaj më par, hapja e qendrës kulturore të bulgarve në manastir, shkaktoj protestat të banorve lokal dhe reagimet të ashpra në opinionin e gjërë, se emri zjedhur Ivan Vancho Mihajlov është fyes për popullin Macedonas, i cili këtë figur të së kaluarës e percepton si kundështar të shtetit të pavarur Macedonas.